Ndjekësja nxjerr bllof Tean. Jo kaq Photoshop se të kemi në pallat dhe të shohim çdo ditë. Tea ish konkurentja edhe pas daljes së saj nga programi, ngelet një nga personazhet më të përfolura. Së fundmi, ajo foli hapur në lidhje me ndarjen e saj me Beartin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe më njëherë pas kësaj deklarate, u pa në shoqërinë e një djali. Ndërsa së fundmi, Tea ndau disa foto në llogarinë e saj në Instagram, ku duket super në formë dhe vë në pa belin e saj super të holl. Mirë po më njëherë pas publikimit të tyre, fansat e akuzuan atë se ka përdorur shumë Photoshop. Një nga komentet e mbështeti akuzën e saj në fakt që e njeh Tea nga afër, pasi e ka në pallat dhe ajo nuk duket as pak si në foto. Foto është shumë e bukur, por mos përdor kaq Photoshop, se të kemi edhe në pallat dhe të shohim çdo mëngjes, ka shkruar ndjekësja, ndërsa një tjetër koment shkruan, të ka bloku korseja frymarrjen. Thank you.